Bizantologu gjerman Peter Shcreiner ka marrë pjesë në kuvendin ndërkombëtar të albanologjisë me një studim për atë që ai e quan historia një thesari shqiptar ungjilli i Korçës. Studimi i tij ka në vëmendje kodikun numër 93 të Korçës dhe ecejaket e tij disa shekullore. Një dorëshkrim që është greko-bizantin që gjendet prej të paktën 3 shekujsh në territorin shqiptar, është gjetur në Korçë dhe është dorëshkrim i rëndësishëm, sepse ka miniatura të shekullit të 10 dhe është shkruar në fillim të periudhës më të rëndësishme të historisë kulturore bizantine, që është shekulli i perëndorit Konstantin Porfirogjenti. Shcreiner, që ka qenë pedagog në Koln dhe president i shoqatës ndërkombëtare të studimeve bizantine, ka gjetur gjatë hulumtimeve të tij zotruesit e dorëshkrimit. Koleksioni di circa 10 manuskritti. Në fillim i përkiste një tregtari të pasur i cili ja shiti atë një manastiri të famshëm në Konstantinopoj, që e ruajti për 3 shekuj. Më pas u transportua prej aty në Epir, por mendohet se ai përkiste një koleksioni me dorëshkrime të rëndësishme në manastirin ku ruajt, e quaj thesar sepse bën pjesë në këtë koleksion ungjish që janë gjetur në Korçë e që janë në Shqipërinë e sotme, thesar të simbiozës me skulpturës bizantine e shqiptare. Tra la cultura bizantina e la cultura albanese del Medioevo. Kodiku numër 93 i Korçës ruhet arkivin e shtetit në Shqipëri. Shcreiner beson se ky ungjilli përkiste një tregtari të pasur shqiptar në fillimin e shekullit të shkuar, i cili e shiti njësoj si tregtari i pasur i shekullit të 12, që e shiti atë duke kërkuar që dorëzimi në manastir të bëj pas vdekjes së tij. Shcreiner sheh vlera artistike e historike në këtë dorëshkrim.